I ndëruar kryetari parlamentit Zoti Veseli, i ndëruari kryeministër i Kosovës Zoti Mostafa, të ndëruar koleg deputet, të ndëruar kabinet qeveritar, të ndëruar qytetar. Si qeni të informuar deputetet e legislaturës kaluar, në prill vitit kaluar shumica këtu në këtë sal të kuvendit miratuan ligjin për ratifikimin e marveshjeve ndërkombëtare ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Mbi misionin e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë. Ai vendim parashitë edhe themelimin e gjykatës speciale për Kosovën. Me lejoni që në retrospektiv të bëj një përshkrim të realitetit tonë të përbashkët. Kosova në vitin 99 dolin nga një luftë të mërshme dhe gjenocidi i shkaktuar nga regjimi Beogradit, i cili regjim detyroi ndërhyrjen ndërkombëtare si pasojë krimeve të papara që bënte në atë kohë ndaj popullatës civile. Çdo shtet ka historinë e tij të ndërtimit dhe pothuajse shumica prej tyre me ndonjë përjashtim të vogël kanë histori të njëjtë, sepse shumica kanë dalur nga lufta për liri dhe pavarësi të popujve të tyre. Kjo do të thotë se fati i popujve për të luftuar për liri dhe pavarësi është pothuajse i njëjtë. Shteti jon u krijua me mund. Shteti jon u themelua fal për pjekjev shëkullore të popullit ton, fal luftës e lavdishme të ushtrisë trimtare të Kosovës dhe ndimës së miqve ndërkombëtar. Duke pas parë se krimet kishin arritur për masat gjenocidit, në vitin 99, Këshilli i Sigurimit të OKB-s nxori një rezolutë të përbashkët, rezolutën 1244, e cila vendosi për një prani civile e më pastaj edhe ushtarake në vendin tonë, siç ishte unë miku dhe këfori. Por edhe ky vendim erdhi si pasojë bisedimeve në Rambuje, edhe pas fillimit të bombardimeve të caqëve serbe, pasi nuk u pranua planin ndërkombëtar për Kosovën. Prania bashkisë ndërkombëtare me organizatën e UNMIK-ut bëri që hap pas hapi të ndërtohen institucionet demokratike të Kosovës. Prania këforit pas miratimit të rezolutës 1244 dhe pas marrëveshjes së Kumanovës, Kosovën e bëri të sigurt, duke ndihmuar në ndërtimin e mekanizmave të sigurisë në Kosovë. Rrugtimi ynë i përbashkët pas vitit 1999 na shpiu drejt negociatave të Vjenës. Këto negociata na quan drejt planit të Atisarit dhe me 17 shkurt të vitit 2008 Kosova shpalli shtetin e pavarur dhe sovran, në koordinim të plot me mish ndërkombëtar dhe mbështetjen e fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të nderuar koleg deputet, të nderuar qytetar, çdo shtet ka sfidat e ti shtet ndërtuese. Ashtu si që ka dhe Kosova, sfidat janë të shumta, për duhet menaxhuar dhe suksesshëm ti të i kalojmë. Na duhet mbështetje fuqishme ndërkombëtare për të kthyer besueshmërinë ndërkombëtare, e cila në një mos të cenuar është cenuar nga propaganda e Serbisë dhe e miqve të saj në botë. Ne duhet të japim një mesazh se Kosova si shtet i pavarur është një histori e suksesit, e cila ka krijuar stabilitet rajonal dhe rrugtimi i saj i pakthyeshëm është drejtim drejt antarësimit në strukturat euroatlantike. Duhet të dim se ndërtimi i shtetit demokratik është sfidë, proces kompleks dhe i mundimshëm. E këtë më së miri e din popujt dhe shtetet që kanë kaluar këtë fazë. Propaganda serbe dhe e miqve të saj ka bërë një dëm i cili ka dëmtuar imazhin tonë në arenën ndërkombëtare, por dhe ka rënduar përpjekjen e miqve aleatëve të Republikës së Kosovës për të mbështetur Kosovën në proceset e tjera integruese. Ne jemi para një aktit të kryer, kur dëmi është shkaktuar, por kemi përgjegjësi që dëmi të jetë sa më i vogël për interesat e Kosovës dhe qytetarët të saj. Ne si vendimarës duhet i trajtojmë këtë çështje me gjaksovësi dhe me urtësi. Kur të vjen momenti i kërkuar për të cilin ne sot po flasim, atëherë vendimet tona të mos jenë emocionale, por të arsyeshme në përputhje me interesat afatgjate të Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të saj. Duhet pasur parasysh se Kosova ende sfidohet me fenomenin e mos ndëshkurshmërisë së kriminalëve të regjimit të Beogradit të mbi 12.000 viktimave. Ende edhe 16 vite pas lufte, ende nuk dihet për fatin e të pagjeturve.
jemi 16 vite pas luftë kur ende përballohem me mira femrat të dhunuar të cilët edhe sot nuk thuaj se kemë bërë shumë pak. Krejt në fund, i ndëruar kryeminist, nëse mund të na sharroni disa çështje për ne dhe opinionin publik. Ne si deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës akoma s'kemi informata të mjaftueshme lidhur me disa çështje rreth themelimit të gjykatës. A mund të na thuani se cili është afati kohor i veprimtarisë së kësaj gjykate, nëse do të ndodhë, cila do të jetë periudha me të cilën do të mirret kjo gjykatë, për cilën periudhë do të gjykohet, do të gjykon gjykata, dhe a keni njohuri se sa raste do të gjykohen, sa do të jetë numri të akuzuarve. Faleminderit.